Urdhri i psikologut të Shqipërisë ka ngritur problem drejtuar të gjitha institucioneve dhe ministrive për shtimin e numrit të psikologëve në përshkolla. Një psikolog nuk mund të jetë kur i mjaftueshëm për 3 ose 4 shkolla për të kryer funksionin e tij. Nevojitet një reformatim i sistemit të shërbimit psikosocial në përshkolla për të rritur efikasitetin. Një psikolog në disa shkolla e ka të pamundur për të dhënë rëndësinë e duhur profesionale për shkak të problematikave të cilët nxënësit kanë. Fëmijët janë ata të cilët shpeshherë mbartin brenda vetes jo vetëm problematikat e tyre, por edhe problematikat e prinderve të tyre, që në një mënyrë të pandërgjeshme ata i perceptojnë dhe i mirëkuptojnë në mënyrë të gabuar. Dhe në këtë moment hyn në lojë psikologu, i cili shpjegon dhe arrin të jap një perceptim të saktë për gjithçka që ata mendojnë, ndjejnë edhe përjetojnë. Dhe padyshim, një psikolog i kujdesshëm me një sy të specializuar është i aftë që të dallojë dhe problematikat që mund të ketë një fëmijë i cili në shpeshherë mund të jetë dhe i abuzuar, qoftë nga prindrit, qoftë nga njerëz tuaj ose si në rastin konkret nga njerëz të adult. Por ajo që unë ja u bëj kryesisht me dije dhe mediave dhe ju drejtojmë ju personalisht, është fakti që ne duhet jemi të kujdesshëm edhe në momentin që kapim një ngjarje, që trajtojmë një problem, sepse një problematik tek fëmijët është shumë e fortë dhe duhet kemi kujdes që të gjithë prindrit nuk duhet i nxjerrin dhe t'i identifikojmë. Duke parë dhe dëgjuar shpesh në lidhje me dhunën në shkollat fillore dhe ato të mesme, sillet problematike të nxënësve, akte fizike në mes tyre, raste kur nxënësit bien në atë nivel sa të ofendojnë dhe kanë përplasje fizike me mësuesin, janë parë si dukuri shqetësuese nga të gjithë. Gjërat kanë ndryshuar, nuk janë më si më përpara dhe njerëzit vinë sot më lirshëm dhe më në mënyrë më të natyrshme te psikologët për çdo lloj problemi që ata kanë. Ideja që nëse shkon te psikologu je i çmendur, tani nuk është më. Njerëzit vënë te psikologu dhe për një problem familjar, të cilin ata nuk mund ta menaxhojnë dhe ta trajtojnë siç duhet. Kuptojmë psikologun si një njerëz që duhet të shkojnë dhe që në momentin e parë të marrin zgjidhje. Psikologët nuk janë medikamente që tipisht dhe të lehtësojë dhimbje kokës. Ata duhet të trajtojnë të gjitha idetë dhe problematikat mendore dhe ky është një lëmsh që nuk zgjidhet dot kollaj. Kështu që duhet kohë që dhe një psikolog të jap, si të thua, është të gjitha të në mundësin që një problem të zgjidhet. Puna me psikologun është një punë e cila duhet të zgjasë në dinamik. Duke marrë parasysh dhe periudhën e adoleshencës, është shumë e nevojshme kontakti me psikologun, pasi lehtëson barrën emocionale që ata mbartin.